profesor. Kush janë ekspertët që... Të ndëruar me që vazhdojmë tutje me rrjedhën e emisionit dhe tek pjesa tretë me musafirin në studio, ku për sot kam tëftuar i merë të panicën gazetar. Ndëruar përshëndetje emisionit. Njështë të vizitë. Faleminderit që pjesë e këtij emisioni për të diskutuar rreth medias dhe ndikimit të saj në shoqëri, duhet pas parasysh ndikimin që ka media jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë botën, e që ne dim pra rolin e saj, por që ajo që më shumë pra shifët apo diskutohet është tek propaganda mediatike që nëse dëshiron diçka me çu përpara, sigurisht e kemi në Kosovë, shpesh si shembull që bën disa media bashkë dhe e çojnë një kauz deri tek qëllimet e tyre, pastaj kemi raste që edhe mund të mbeten në gjysmë më mirë, por parimisht çka është propaganda mediatike? Po dhe nocioni medias ka variu në një kuptim të ri, një farë mënyre ka fitu një konotacion të ri. Mund të quhet media vetëm gazeta ose revista ose radio apo televizioni. Tash media mund të llogariten edhe personat me shumë ndikim në rrjetet sociale që kanë një farë influence në përhapjen, në komentimin edhe interpretimin e informacioneve në profilet e tyre në rrjetet e caktuara sociale. Propaganda është vetëm një segment i këti, si me thanë, këti profesioni. Manifestohet në njërët të ndryshme, mund të ketë propagandë kur dy shtete kanë, si me thanë, tensionë ndërmjet vete. Mund të ketë propagandë të prodhuar nga të dy palet, për qëllimit të caktuara politike, dhe jo vetëm politike. Mund të ketë propagandë ndërmjet pushtetit dhe shoqërisë, dhe instrumenteve të ndërmjetme. Mund të ketë po ashtu propagandë të grupeve të caktuara të interesit që kanë për qëllim të shtrinë agendat e tyre, duke fituar kësisoj jo vetëm vëmendje, po edhe besim në atë që ka e propagandojnë. Kemi disa nivele, po kjo është vetëm një segment i medias. Si që thash edhe në kryetëherës, media, sot nuk e ka kuptimin vetëm një revistë ose gazetë ose televizionë, këtu nënkuptohen edhe rrjetet sociale, madje edhe disa persona me shumë influencë. Madje kemi që një status, një gazetari apo një analisti mund të bëjë një lloj propagande që pastaj fillon në media sociale, fillon deri në radio televizionë dhe mund të diskutohet deri në parlament. Po, sigurisht, në thelb, ajo që ka shquar ose ka karakterizuar mediumin është informacioni i cili është bartur prej mediumit. Një informacion i filtruar në përredaksit e caktura, dhe mëndë që ka fituar një loj saktësie, është i besushëm dhe mandej transmituhet e masa. Individ të caktuar tash e kanë shumë atë lehtë që të e kanë komoditetin, si me thanë, që të plasojnë një informacion, duke qenë afër burimeve të caktuara, edhe prandaj fitojnë besueshmëri në masë. Sa po të fitojnë besueshmëri në masë, ju shtohet ndikimi, si me thanë, në masë, dhe kësisoj kanë një farë lloj, e krijojnë një farë lloj profili vetanak, i cili lirisht mund të ketë më shumë ndikim, ndoshta se sa mediumet të caktuara. Dhe kjo apo dëmton median? E dëmton, por njëkohësisht edhe e bën tregun shumë konkurues, edhe bën shumë fleksibil. Në fakt, ne si shoqëri, jo vetëm ne në kuptimin e si shoqëri globale ndoshta, vuajmë më tepër nga grupet të fuqishme të interesit të cilat prodhojnë informacione, shtrinë kauza, ndikojnë në masë të madhe deri në atë nivel sa që shoqëria të mos jetë e vetëdijshme që është duke u manipuluar. Shpesh qëllimi i propagandës përfundon te manipulimi, te manipulimi i masës, te manipulimi i opinionit publik, sepse për ndryshe nuk mund të shtrihet propaganda. Fjala vjen nëse me marrë një shembull konkret. Por çfarë janë njohura mediat në Kosovë apo në Shqipëri? Për që falloj propagande? Nuk mund, ndoshta në Shqipëri dhe në Kosovë nuk ka një falloj kohezioni
në kuptimin e kultivimit në lloj propagande të caktuar. Për shembull mund të themi se në vendet e Ballkanit, më saktësisht në Serbi, ka një farë lloj tradite të kultivimit një lloj propagande nacionale, që besa kundrejt nesh edhe shoviniste. Disa media, sidomos ato që kanë qenë të lidhura më shumë me pushtetin, jo ato opozitare që kritikojnë edhe që janë më liberale, mirë po këto që kanë qenë më nacionale, gjithsesi kanë kultivuar një lloj propagande të tillë dhe kanë një farë lloj tradite në këtë aspekt. To tek ne ndoshta me më shumë janë të lidhura me pushtetet të caktuara, me qeveri, me kabinetet të caktuara, dhe kur bjen njëra në shohëm shumë mirë se si bjen edhe një palë e medjave dhe ngritet një palë tjetër. Po tradit në kuptimin e kultivimit një propagande më afatgjat nuk ka shumë. Më në kërë është ndoshta dallimi. Apo sfiduat media tradicionale nga media sociale? Veç janë sfiduar, mirë po... Një farëformën po mbi e të ndisi? Unë i besoj gazetarist mirëfilt, edhe i besoj fisnikrist këti profesioni. Nëse vazhdimisht beson në idejnë se ti jem misionar edhe po e kryen, si me thanë, shërbimin për ti informuar, për ta informuar opinionin publik, në kuptimin pa ndërhyrje të jashtme, pa u a bërë qefin pushtetarve ose agendave të caktuara, pa keq interpretime, besoj që kjo do të fitoj pa tjetër besueshmërinë në masë dhe herë dukur do të mirë kuptohet dhe do të vlerësohet misionit. Nëse nuk a bëhëm, ligjet e cilat i kemi në Kosovë apo në kuadrët e KPM-s, nuk janë të futra edhe mediat apo portalet. Dhe kjo, një faforme, për i bënë më të lëshëm do shta edhe me pas një propagandë pak ma ndryshe se sa media tradicionale dhe mësë i pas mundësin do shta mi ndjek këtë ras KPM-ja, por duhet me i po pa ditë personale ndaj shpifjeve dhe me ngojt gjygat pas gjygat e jo me më marë KPM-ja si që mirët me në televizion të cilat politika e dhe kje parasysh i ka aja. Është e vërtet infrastruktura ligjore sot përsot nuk e përcakton mirë filli funksionin e portaleve dhe mbikëqyrjen e tyre nga cili do autoritet. Kjo është bërë pak me qëllim, mirë po tash invazioni medjave sociale, si mësë po edhe këtyre elektronike në përgjithsi, është i jashtë zakon shumë, është një treg shumë profitabil, për ndyshe nuk do të kishim kaq shumë, supozohet që brenda tregut shqip folë, si me thanë, duke përfshirë edhe gjitha arealet, edhe Shqipërinë, edhe Kosovën, edhe Macedoninë, edhe Malin e Zi, rafërsisht funksionojnë afër 200 redaksi zyrtare, dhe qindra të tjera, jo zyrtarisht, dëmëhanë është një treg shumë i madhë, për një hapsirë shumë të vogël, edhe kushe di ngërë do shta është edhe një mundësi e mirë në kuptimin për ti pasruar paratë. Por, sa më shumë media, apo sa më shumë portale, apo radio, apo televizione, pastaj, hupe dhe cilësia me qënë se gazetarët përshpëndohen, dhe kështu nëse kemi 10 gazetarët e mirë, ose moderatorët e mirë, që do duhej të kontribuojnë për një media të caktume, ata përndohen. Pastaj, sigurisht që kontributi është i cunguar. Nuk është një treg i lehtë, ai që donë të investoj në këtë segment, duhet ta mendoj se nuk mund të futet brenda tregut me njërin krahë, me njërin këmbë, duhet të futet me gjithë trupin dhe gjithë shpirtin. Dhe nëse ka qëllimin e sinqert, pa tjetër që duhet të ketë përfitime, mirë po fillimisht duhet ta nënkuptoj një fazë shumë të gjatë të krijimit e të prodhimit të produkteve mediale, edhe ato produkte mandej duhet ta krijojnë një besueshmëri me ndjekësit, me shikuesit, me lexuesit, me kushdo që ufshin ha. Dhe me thanë, nëse për shambull për para një medium, një gazet ose një televizion, është dashur shumë pak kohë për ta fituar besueshmërinë, sepse s'ka pasur aqë shumë në treg mediat e tjera. Nëse për 3-4 muaj, për shambull, ka krijuar një audiencë dhe vetën, sot të duhet ndoshta
një vit ose dy për ta krijuar një audiencë të shëndrushme e cila beson të këti, ju beson informacionave që i plason, ju beson interpretimeve që i plason, dhe sisoj ndihet i sigur të nuk e ka frigën se po manipulohet. Së cili që hapë një media të re, pretendon që dhe të bëj gazetarinë e Mirëfillt, pretendon që do të ketë një program, një kontent të mirë, më të pasur, më të mirë se sa të tjerë, dhe prapë bie në groskën e një që shkanë rrallët e tjerat. Kjo është sin shumë profesionet të tjera. A ke dëgjuar ti për shembull njerëz që ju futen, futen në politikë dhe thonë se ne nuk do ta bëjmë punën me nderë, mirë po kur vinë në shprehje ata nuk e bëjnë punën me nderë. Ose në çfarë do lloj segmenti jetësor, për shembull, hapin dyqane, hapin qendra mjekësore, ku diun spitale, asnjë nuk thotë se nuk do t'i kryjë shërbimet me nderë. Mirë po, prandaj, nëse cilin profesion duhet një farë kohë relativisht e gjatë, sot për sot, për ta krijuar besueshmëri në treg. A është propagandë ajo që përshohemi sot në shumë faqet Facebookut ose media, po i quajmë, të cilat një farë forme i kanë lodhë qytetarët në sheshe duke i pyetur për raportet re, vihër, martesa, pra, është bërë një lloj propagande për këto lidhjet që i kanë familjarë njerëz, sa që këto realisht janë duke dominuar tregun se përket klikime po viewsave. Kjo është një problem që është quajtur median sot me në raport me median siç ka qenë dikur. Media sot është zhveshur për një misioni cilin gryet herës e ka pasur. Është fjala për emancipimin e masave. Dikur mediat nuk kanë prodhuar produkte si pas qefit të masës dhe si pas nivelit kulturor të masës. Kanë prodhuar produkte për ta emancipuar masën. Sot, media duke qenë indikuar pak edhe prej tregut rrjeteve sociale, prej klikimeve, prej përfitimeve nga klikimet, bie në nivelin e dëshirave të masës edhe nivelit kulturor të masës. Dhe masa nuk e nënkupton, fjala vjen, një emision të thellë, pak ma filozofik ose akademik me qujt, për ti trajtuar disa tema. Ajo kupton një qytetar atje në skajtër të kudo qoftë të Kosovës ose në qendër të Kosovës, i cili i komenton zhvillimet me gjuhën e ti, e cila kuptohet prej të gjithve. Dhe ai ka më tepër afinitet për ta ndjekur atë se sa një akademik ose një profesor ose një studius ose një gazetar i cili e njeh mirë filli problemin edhe do të trajtojë ashtu si duhet. Është fatkeqësi sepse një medium pra për një temë caktuar ndoshta duhet me qenë një ekip disa ditë për të bërë një historie qoftë holumtuese qoftë historie suksesi, ndërkaq një eks i quajtur gazetar del në sheshmë një telefon të thjesht dhe e sfidon pra një media që paguan qera, paguan punëtor, paguan licencë dhe ai e dominon me një laf të sheshit edhe me klikime, por edhe me audiencë në përgjësi. Është vërtet që është vështirë për ta luftuar këtë standard. Mënyra e vetme për ta luftuar këtë lloj standardi të ulët është nëpërmes sistemit arsimor. Nëse kemi e forcojmë sistemin arsimor dhe kultivojmë gjenerata me vizion, me njohuri për gjërat edhe cilat nuk manipulohen let, edhe cilat e kultivojnë një lloj shije, atëherë këto lloj produktesh nuk do të vinë në shprehje. Kush duhet të bëj gazetari? Ose kush është gazetar? Është një pyetje duke thjesht, po është shumë e vështirë. Unë e konsideroj si një profesion fisnik, më duhet të thashe dhe pakës më parë, që ka për qëllim, jo vetëm të informoj, por edhe të mos lejoj të keq interpretohet masa për informacioneve, sepse gjithmonë ka segmente të shoqërisë të cilat kanë interes për ta keq interpretuar informacionin edhe në këtë mënyrë për ta manipuluar masën. Gazetari mirë nuk bën kompromise në këtë aspekt. Pavarësisht presioneve, pavarësisht interesave, ai di, si me thanë, të shkëputet edhe të qëndroj i pavarur, karshi, krejt këtyre faktorëve ndikus.
Prandaj kemi shpesh her gazetar më të rëndësishëm se sa redaksit. Ju vetëm po duhet thënë brenda Kosovës, po e kam fjalën përgjithsi në botë. Kemi raste shpeshta kur më përpara një gazetarin se sa një mediumin ku punon. Sepse ai ka krijuar karrierë duke ndërtuar këtë lloj besueshmërie me ndjekësit e vet, me lexuesit e vet, me shikuesit e vet. Kjo do të thotë se sa do kudo ai ja ka arritur që ta kryejë profesionin me ndërshmëri dhe fisnikri. Dhe pastaj, jo raset e rralla, ka të shpeshta, të shumta që një vajzë apo djalë që mund ta ketë kryer ekonomikën apo mjekësinë, është një gazetar i shuar për punën e vet në një temë caktuar, në këtë rast në fushën e mjekësisë, sesa një gazetar ndoshta që është edhe profesor gazetarisë, ka kryer master, doktoraturën, por që nuk është pa punë e tij në opinion. Kjo ndodhë më shumë në tregun e Kosovës, sepse në botë sistemet arsimore, kur planifikojnë të nxjerrin breza në fushat të caktuara, ato e gjenë tregun në fushat të caktuara, ata breza e gjenë vetën në tregun në fushat të caktuara. Tek ne, nxënësit ose fëmijët tonë e kryjnë shkollën e mesme edhe nuk e kanë idenë se ku do të përfundojnë. Fillojnë të studiojnë në një fushë të caktuar, veç pse fjala vjen është më atraktive brenda një sezoni, brenda mirë po nuk e kanë idenë pse janë duke studiuar atë, ose ndikohen nga rrethi shoqëror, ndikohen nga rrethollat të caktuara, mirë po nuk e kanë pas qysh në fillim, si me thanë, si dëshirë vetanake, dhe nuk e kanë kultivuar atë dëshirë. Andaj, kur përfundojnë me diplomat ekonomikut, ishe duke punuar pas përfundimit të fakultetit në një profesion krejt tjetër, ose përfundojnë me diplomat juridikut dhe merën me tregti, ose dëmahën është dukuri shumë e përhapur në Kosovë, sepse sistemi arsimor është i paqëndrueshëm. Sistemi arsimor nuk është duke funksionuar që është duhet, ndoshta është kemi me vujt pasojat e këti sistemi edhe për gjatë ku. A ka Kosova media të pasra? Ku them të pasra që janë të pavarura dhe që realisht e bëjnë një gazetari të mirëfelt? A të qëfar du duhet të bëjnë një ndoshta e tër media? Ndoshta më mirë duhet të themi se ka gazetarë të pavarur, por nuk ka media të pavarur. Sot, ku do në si mund tjenë pavarur ku punojnë një media që është? Nuk bën kompromis me qëndrimet e tua. Ti i kryen detyrat për të cilat ngarkohesh, mirë po ti nuk ja bën qefin as redaksis, as do një grupi të interesit. Mund t'jeti kufizuar në punën e ti. Pa tjetër që është i kufizuar. Nuk i ka lirin e plot për derisa është rebel për nga kështu karakteri. Po, përgjithsi, duhet thëmë, jo vetëm në Kosovë, po në sistemet e tila shoqërore, është vështirë të ketë media të pavarura. Edhe nuk ka media të pavarura, përderisa, për shembull, ai që të financon, fundit, don që ndikon në politikat e tua redaksionale. Dhe kjo është e natyrshme që... Në vijat e përgjithshme, ti, dhe ndikosh nga vizioni ati që të mbështet. Mirë po, ne do të bëjmë përpjekje vazhdimisht, si gazetar, si individ, si njerëz, që ndërmjet këtyre interesave, ta gjejmë fokusin ose rakursin, si që do të rëshim vjetrit. Ne para disa kohë, patëm Kosovë, ku një portal, një media, kishte bërë disa holumtime, mbajtje një lloj konference, një lloj takimi, që fleste për media të cilat janë të varë dhe të pavarura, por nuk të regoj për vetin se nga ka burimet. Mjafton. Për të gjitha dhe analiza, por ti si media kush të financon? Nuk do të flasim ndoshta për rastet e veçanta, sepse tregu është aq kaotik, sa që është vështirë për të shkëputur një segment dhe për të analizuar veç e veç. Mirë po, këtu është i qare një piesë e gazetarëve, një piesë e medjave kanë qenë të lidhura me interesat e politikës. Dhe sot e kësaj dite, një pjesë janë të lidhura me interesat e politikës ditorë është tjona. Nuk kanë, si me thonë, politika redaksionale më afatgjata, nuk kanë një vizion
nuk kanë një qëndrim, nuk kanë një rreshtim për ka aspekti i vlerave, fjalave. Në botë mund të njihen mediat të caktuara që janë pro politikave të djathta, pastaj disa të tjera që i mbrojnë politikat e majta, e këtu nuk e kemi mbrijat standarde, ndoshta edhe kur duhet të prodhojmë njerëz. Ajo që vazhdimisht përflitet është që ka media të cilat janë të regjistruar edhe jashtë Kosovës, pra jo në Shqipëri, por në vende të tjera të rajonit dhe financuar nga shtetet të cilat nuk është që njife që kanë raportet mira me Kosovën. Kosova është një vend në formim e sipër, një shtet në formim e sipër, nuk është një republik mirëfillje e pamvarur. Edhe ky segment i ndikimeve në rrafshin e medjave flet shumë në këtë aspekt. Natyrisht që këtu nuk do të ishte çuditshme, jo vetëm disa prej vendeve më të fuqishme në Ballkan të kenë lidhje me grupet e caktuara mediale, por ndoshta edhe vende shumë më të dobta për vlerësimin tonë. Nuk do të ishte çuditshme që për shembull edhe Mali i Zi të investonte në ndonjë medium për interesat e veta ose Maqedonia e Veriut. Nuk është as pak e habitshme kjo. Do flet për nivelin e republikës, domthonë edhe të shoqërisë në përgjithësi. Dhe ketë një pyetje në fund për këtë kohë që kemi në dispozicion. Sa kanë gjetë muslimanët apo komuniteti musliman? Për e them komunitet, sepse jemi shumicë vete në media. Pak, ndoshta kanë humbur mundësin, i kanë humbur mundësit në fakt, duhet të thajme në shumës, në disa raste, kanë pasur media, që për një kohë të shkurt, kanë arritur të krijojnë vëmendje në opinion publik, mirë po kanë qenë jetë shkurtra për nga veprimtaria. Nuk e di cili ka qenë problemi themelor, nuk mund ta identifikoj e mbru si ndoshta përbashk të krejt të këtyre dështimeve, mirë po duhet bëjmë përpjekje vazhdimisht që ta gjejmë vetën në këtë treg, duhet të ofrojmë produktin tonë, vlerën tonë, e mandej ta kryjmë punën me nder, e mandej të shohim se që po ndodhë. Nuk do të heqim, si me thanë, dur prej kësaj kauze. Edhe media është, do tjetë pjesë... Pa më parasysh të fidave, kauzen do të kjenë parasysh në që deri në fund. Absolutisht, cilë është dalimin ndërmjet atyre që dështojnë edhe atyre që kanë sukses. Të dy palë dështojnë, edhe ata që kanë sukses kanë dështojnë. Mirë po nuk heqin dur nga qëllimet e tyre. Kjo është diferenca ndërmjet atyre që kanë sukses në çdo fushë dhe atyre që nuk kanë sukses në fushat e caktuara. Imer, ishte kënaqësi ty e kemi në studio dhe po shpresojmë që do të takohemi edhe herat të tjera. Suksese. Faleminderit për ju. Të nderuar miq, kaq për këtë pjesë të tretë të këtij emisioni, deri takimin tonë të radhës më mbeç. Kush janë ekspertët që